tek një personazhe e cila më e profesion është farmaciste. Mor po mirë po si pasion e ka artin. Dorarta me punimet e saj ka bërë që përveç pikturave unike, artin ta shfaq edhe në stoli gjysende të ndryshme. Për ta folur më detajisht sa i përket kësaj, e ftoj atë në studio. Ka përshëndetje. Përshëndetje Adetina. Faleminderit shumë që jeni në emisionin. Faleminderit edhe për atë. E atëra ato. Më thuaj si ke qenë sot? Mirë, Adetin. Po, është ai largojë në lidhje me këtë. Opa, sepse sa po e shoh pas ke sjell edhe stolin. Po i mora disa. A je prej personave që muti me djelë ndikojnë në disponim? Paka shumë po. Sepse ndoshta që djelë i ka ndikim shumë pozitiv të unë, mandej së pozoj që krejtve ja undrejsh djelë i disponimin. Unë e thash që profesioni ëtë në fakt talon shumë. Me atë që ti shfaq në artë edhe në piktura, po e shfaq që edhe vathë edhe këtë brushin këtu edhe unazën i paske realizu vetë. Tregojmë që shnisi gjithë shka, duke që e nëse ke një profesion krejt tjetër. Pa, në fakt, përveç këtyne edhe piktura përbëj. Këto janë si një pikture e vogël, themi, për stolit. A ti hapi? Po, sigurisht për i hapi. Unë po vi ofertelje, që ti shohem bashkë shto. Se puna e stolive dhe pikturave paka shumë është e njëjtë. Po. Do të thëtë pipi... Gjithë shka ndërlidhët në artin, në për ato zona, ti shohem pa këto. Por, qysh, unë thash, jeni farmaciste me profesion, por qysh kalut të arti. Sepse është interesant kjo lidhja mes mjekve dhe artesve, qysh bëhet. Pa, në fakt, ashtu artin, pikturat, gjithë nuk kam pëlqypë, do më thëmë prej shkollës fillore, qysh kom pas ko mu marë pak ma shumë me ngjyra, me vizatime, me... U bo... Pastaj vazhdova këtë farmaci. Këtë farmaci, po? Jo, këto janë asi. Qështu? Po. Bash, qështu. Unë i kisha vendosë në... Edhe për flok. Bash, bon. Po. Edhe vazhdova farmacin me fakultet, ashtu kur të mos pas ko mu marë me artë. Pastaj jo fmit, në fakt i kam dy fmi, kur s'kom pas ko mu marë me artë. Edhe erdh koha, gjithë thë isha e kur dalë në pensionë. Kom e përkur të pasionit. Qashtë, kom e pas ma shumë koha edhe kom e marrë me artë, se vajza, ashtu, që dy vite po mirë nga me qëtë lojë artë. Edhe vajza e vogël, dy vjetë, vajza u kohën, ashtu, gjithë me mu, su ndajke prej me e, kërqysh, me pas kohë mu marrë me artë, plus puna farmaciste, paradite, ashtu, zakonisht mas një mdhejtve, kur ura ato ishin krej. Po qysh ishte ajo kthesa që vendosem ju përkushtu ma shumë pasionit tënë? Po, fakt, për banesën time u desht me bleni piktur. Thash, hajde ma mirë, mëse, të bëjt diçka temën. Profë, qaj oke e nisja, se ashtu shumë kohës kom pas asë qatëre, asë para dy viteve, po vendosa, thash, vetë të bëj ma mirë, edhe... Edhe aty ma ndaj vendosë mos me undoj. Sa ishte sfiduse me u këthy pikturës? Edhe pse unë që përbëj edhe pikturat, janë një teknike e re, ashtu bajagi kohë të murë, deri sa umsove në fakt me teknikat reja. Por para se me kalu, po du pak edhe me qëndru endë tek piktura. Qka po pikturën ma shumë? Paj është abstrakt zakonisht. Me njyrat ndryshme. A ke fillu me pas këtë lidhjen me komunitetin artistik në ndërku? Jo shumë. Ose edhe në audiencën që me i pa pikturat edhe me shprej interesim për me i ble? Po, të rjetet sociale ka shumë, që po më shojnë prej rjeteve sociale ka shumë interesim. Bile ka shumë që më besin, do më thonë, janë interesun për këtë lojë arti, që shpi përzin. Adin se është ajo, të kjo lojë arti është me aqullu konsistencen e njyrave. Edhe në qëka pi bënë, qëka tekste, nëse su një aqëllon edhe piktura atë qëka në huqë. Me qëta duhet me qenë shumë sfiduese, sepse nga jo që kemi parë janë piktura shumë dveçanta cilat i realizon. Cilat janë teknikat që po i përdor? Paj, do të thëtë, janë shumë, une, derisa përbaj puring, janë gjyrat akrilike, do të përdorën gjyrat akrilike edhe përzien me një medium, që është puring medium për mi hollu, për mi pru në gjendjet langshme. Edhe në këtu aksesor që nga kësijel, edhe këtu janë piktura realisht. Qa të thash, të janë si pikturat vogla të themi, se mënyra është e njëtë, si me bo një piktur të madhe, si me bo një piktur të vogl. Po këto njëtë duhet të teren,
Po. Kur të erëm, pas të i përen, është e procedura mingjit. Për që ka mund të themi që të lidhi me aksesort? Në fakt, kur për bën një piktur... Edhe për këto duhet me pas kohë këtë gjatë po, mathe. Po, kur për bën një piktur, edhe që ajo, ngjyra rjedhë. Mos me të shku kuq, edhe që e ngjyra, edhe që ato pi përdor, pas të i po mundesh mi përdor në aksesor. Këto aksesort apo i bën veç për qefja, apo ke fillu me i shit? Po, edhe po i shes. Ja, ka shumë të interesim. Sa ka interesim? Po, janë shumë të interesim. Se unë vrej që për gjëra originale, gjithmonë është interesimi shumë i madhë. Po, janë fundore, një të veçanta, për shembul. Komplete, zakonisht, po kërkojnë vodh, unaz, tjenë komplet. Këto brosha janë të interesim vodh. Por qysh me të gjetë ty, qysh me të kontaktu për me i gjetë të punimet e tua? Zakonisht, për mes rjetëve sociale, që është Doka Art Underline, Instagram, edhe Doka Art është në Facebook, Doka Art. Sa është zgjënu numri i ndjekësve tu, edhe sa po ka interesim për me i ble, do më thëtë shoqë e mas shoqës, do më thëtë e bante, e kontaktu në tjetërën, tjetërën. Sa mund themi që janë zgjënu blerësit? Paj, edhe pse... Që mos me gusë me konkret pun veç për qefi. Po, edhe pse shumë, unë e i kushtaj shumë kohë, që thojnë edhe punë, thmi, sa kom kohë, pi bëj, që aqë kohë që pe bëj, bëllë shiti e kom, që ato. E sa e fmit mirë kuptusë në procesin e punës, edhe sa për është talentet ta dhe për pikturën. Tash, këto po mundon mi bo se është 3 vajza, 4 vjetë, para 2 viteve ke pak ma pështirë se 2 vjetë. Sa me bo shirën nuk është e madhe. Po, stolit po mundon edhe para fmive mi bo, që ajo e mira. E pikturat po duhet veç dhomë t'jem, se edhe kur fillon me bo qatë, që e mbullë puring, qatë piktur, diri sa ta përfundon, së në lenë. Dhe të duesh me përfundu. Vesh me gjithatë më përpesoj që ajo kohë sa pikturën edhe punon stolitë ndryshme është një farë qëtësimi për ty krasë krejt angazhimeve të tjera. Një farë pauze e qenit nën. Bash, për krejt. Unë për të shohë që edhe këpucët nëse nuk gaboj i ke bu vetë. A mundem e mi? Jo këto, jo këto. Po në ngjyrën, a jo këto? Ja, ja. Lindritim të regoj që edhe këpus të ngjyros. Po, dhe këpusat për ngjyrosi, ato që jam dëmto me zakonisht ose s'pon pëlqen ngjyra, për momentin këto jo. E që shi praktikon këto? Ngjyrat për mëndëm? Procedura është komplet e njëtë, do të thëtë si për kur e bojnë një piktur që... A duhet me qeni ndo një ngjyrë pak ma e veçan, besoj për mës... Jo, pas taj, do të thëtë sprej jashtëm që i mbron, ajo është pak ma e veçan. Jemi duke i parë në ndërkohë gjitha punimet, pikturat po ashtu, qka që edhe këpucët, qka e bën ma të veçant krejt punën tone? Paj, preciziteti, bile edhe kur i adorzoj klientit, s'kam qef tjetë defekte, si thojnë. Në ashtu gjithë qka edhe zarë farmaciste jom, gjithë qka tjetë perfekt, që thojnë. Gjyrat... Qysh, sigurisht nuk po të pjusë sakt për qmimet, por qysh silën për gjithësisht? Paj, stolit 10, 12, 14, varsisht. Të përbalush me përgjepin e se cilës grua? Po, varsisht prej modelit, pas euro 6, vath, ashtu. Qefi madhë që të pata në studio, edhe po shpresoj që puna me vazhdu tutje, por tash për... Pas kësoj pune, farmaciste, po vazhdojnë me qenë aktive? Po, po. A, po e dashurën këtë pune ndë? Po, pa tjetër. A, po këndal gada një presni me u shkëput prej farmacistës? Jo, jo, pa tjetër. Të dyat një kësisht, të dyat një kësisht. Kjo si hobi, ajo, si punë, si thajnë. Të dyat një kësisht. Shumë knaci që pësedume dhe shumë knaci që i pon përso afërmi edhe këto pës rjetëve sociale. Edhe po të ftoj edhe njëherë me i tregu faqën të ante në Instagram që me pas rastin të gjitha vojzat që në ndjekim për edhe djemë që duan të bëjnë dhuratat të ndryshme. Po, këm pas blerë që edhe di. Me dit ku me gjithë. Po, Doka Art është. Doka me kë, Doka Art Underline në Instagram. Falemderit shumë. Falemderit, Adelin. E pas bisedës në studio, po shkojmë pak me marketing, edhe këthejemi për me vazhdu sërish edicionin tonë.